Përshëndetje, ju njohim horoskopin ditor 27 mars 2024. Dashi, kjo ditë do t'ju lejoj që të ndryshoni drastikisht stilin tuaj të jetesës duke u përshtatur sipas nevojave që ju keni. Do t'jetë një ditë përgjithsisht shumë pozitive. Demi, do të merrni një detyrim, le të themi, që do të ndiqni një rrugë shumë strikte në punë, pasi intuita juaj e mirë do t'ju lejojë që t'ia dilni mban lehtësisht. Binjakët, do të arrini që të merrni një rol shumë të rëndësishëm për ju dhe për familjen tuaj në shoqëri, për shkak të mirësisë që ju jepni komunitetit. Duhet që t'i besoni vetes. Gaforrja, mundohuni që t'jeni më bashkëpunues të raport me kolegët pasi në këtë moment keni nevojë për më shumë mbështetje. Kështu mund të mbylli dhe disa projekta brenda fatit të caktuar. Luani, këto ditë ju shohin mjaft të lodhur dhe kjo lodhje do t'jetë akumuluar me kohën dhe ju bën tepër nervoz. Për këtë arsye mundohuni që t'jeni më të kujdesshëm. Virgjëresha, kjo ditë do të jetë shumë interesante dhe me mundësi të mëdha suksese në botën profesionale në saj të sigurisë tuaj natyrale, veproni me maturinë në menaxhimin e rezervave ekonomike. Kjo ditë do të jetë shumë e fokusuar në punë. Peshorja, përgatituni mendërisht dhe fizikisht për një ditë që do ju vërë në provë. Kjo e sotmja do të jetë një ditë e cila do t'jeni të detyruar të punoni deri vonë dhe kjo gjë mund të kompromentojë me disa raportet tuaja. Akrepi, parashikohet një ditë mjaft interesante sa i takon sferës profesionale. Është një moment ku do të shpërbleni për çfarë keni bërë. Në dashuri këshillohet mos shfaqni shumë krenar brenda vetes tuaj. Shigjetari, mos i alarmoni bashkëpunëtorët tuaj në botën profesionale dhe në punë, pasi ju do të jeni të parët që duhet të rishikoni disa strategji për të rregulluar të papriturat të vogla, të cilat ju kanë dalë së fundmi. Bricjapi, mos e përcjellni ankthin tuaj profesional në dashuri ose në familje, pasi këto janë ditë shumë të rëndësishme për të rigjetur ekuilibrin emocional. Ujori, kjo e mërkur në fakt do të jetë deri në javën tjetër shumë e mbyllur për disa dyer, por nga krahu tjetër dita e sotme pikërisht ka për të qenë e ndryshme për të luftuar dhe për të mbrojtur ndjenjat tuaja në botën sentimentale. Peshqit, do të keni mundësi të punoni në mënyrë më relaksuese dhe kjo për shkak se ndjeni se keni arritur të realizoni në kohë të gjitha angazhimet tuaja. Megjithatë, mundoni të mos lini pasdore çështje familjare.